Prej 6 muajsh listohet në 7 monumentet më të rrezikuara të Europës. Për të ndalur shkatërimin e mëtejshëm të amfiteatrit të Durrësit, kanë ardhur për inspektim ekspertët e trashëgimisë kulturore nga Europa Nostra dhe përfaqësues të Bankës e Këshillit të Europës për zhvillim. Monumenti kërkon ndërhyrje emergjente në sistemin e rrjetit të ujrave. E para që rrjedhin ujrat, rrjedhin nga ndërhyrjet restauruese shumë të gabuara që janë bërë amfiteatrit. E dyta rrjedhin nga që disa shtëpia sipër kanë ndërtuar sisteme ujësjellësi të paleje dhe gjithë ujrat e tyre rrjedhin amfiteatër dhe shkarkimi ujrave të amfiteatrit të brendshëm gjithashtu është konceptuar gabim. Mozaiku mural, unik në llojin e tij, po humb identitetin për shkak të lagështirës. Puna e ekspertëve është përqendruar fillimisht në gjetjen e sistemit të kanalizimeve të hershme dhe më pas do të ndërhyet vetëm me arkeolog profesionist. Part most endangered is the lower area provoked by the constant humidity and change of water conditions. Zona më e rrezikuar është pjesa e poshtme e amfiteatrit e cila ka një lagështirë shumë të madhe, por gjithashtu e rrezikuar është dhe pjesa e sipërme e amfiteatrit me të gjitha ndërtimet abuzive dhe ndërhyrjet që janë bërë rreth monumentit. Puna e lagështirës është e lidhur me gjetjen e kanalizimeve të hershme që shkarkonin ujrat e amfiteatrit në periudhën romake. Nëse ne do të gjejmë këtë, kjo do të zgjidhë shumë probleme dhe natyrisht dhe dhënia e fondeve është shumë e lidhur me këtë fazë. Në këtë lloj ndërhyrjesh është e rëndësishme me prania arkeologëve profesionistët. Amfiteatri i Durrësit, i zbuluar në vitin 1966, është më i madhi dhe më i rëndësishmi, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan.